Ti e vendos ta fash namazin, tamam çish duhet. Allahu Akbar, të kujtohet diçka. Ku thot këtë po? Po kërin më ra ku e pas tani. Po ma pas kanë ngrejt, ma. Po qelë që ti që jam të i ditë ku i lo. Po grujen më ra pas të arrum pas të orë. Po kjo dhe kjo, kujton shëjtoni që ka mos. Tamam? Për jam eri Allahu ka erë një thmoni. Ibn e Bilhasi tha, ja Rasul Allah, tha po i namaz, po së më përqëndronë në ndo. Po më ven, diqka, po ma kujtona që e kam arru, po mi më përshtjelë dhe reqatët. Ta peqen? Ta po. Ta thuj, e u dhu billahi min e shëjtoni rrëgjim, tri herë. Edhe pështin kravën e majnë. A mu se pështin atë qetërin se kërset dajauti. Pra ti, nëse namaz hupësh, asë u nërë. Për jam eri sallallari se më qka, me dhe e u dhu billahi min e shëjtoni rrëgjim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. E njëri e pyetën një dietar, tha unë 30 herë po tham sa punë me largu. Spedia shumë të keq me kama. Jo ai, çajash, ama ti je drish.